Piti Lushja pëlqen shumë të shkoj te Tegu me mamin edhe me babin. I pëlqej të ndaloj dyqan më dyqan dhe të fshihet mes rrobave. Pastaj nxjerr kokën mas në një palto edhe bërtet. Ma, ba, jam këtu, këtu, më shikon, më gjen dot, më shikon. Mami dhe babi kanë shumë herak se mos Piti Lushja ju hum nga syt dhe e porosisin gjithmonë që në vendet të mëdha duhet të mos ja shkëpus dorën mamit dhe babit. Por Piti Lushja nuk i dëgjon, fshihet, largohet dhe kërkon pastaj ta gjejnë. Një ditë, duke u përpjekur të luante e ka kush e ka, kur ishin tek Tegu, Piti Lushja gjeti një derë dhe hyri brenda. Aty ishte një pasqyrë e madhe. Shtyu derën dhe po priste që mami dhe babi ta kërkonin. Priti, priti, por kur e pa që ata nuk po e gjenin, shkoi të hapte derën, por nuk arrinte dot dorezën. Atëherë Piti Lushja u ngrit në majtë këmbëve. U ngrit dhe më në fund e arriti. Bëri ta ulte dorezën, por ajo nuk ngri, nuk qesje derës së shtëpisë së saj. Atëherë e shtyu derën me këmbë, por dera nuk hapej. Piti Lushja kishte ngecur brenda. U kthye nga pasqyra dhe lotët nisin t'i kullonin në faqe. Pasqyra nuk e ndihmonte, ajo vetëm e shikonte. Piti Lushja ul në gjunjë dhe qaj e qaj nuk pushonte. Ndërkohë, mami dhe babi të trembur po e kërkonin gjithandej në dyqan. Ata hapën çdo rrobë, kontrolluan çdo manekin, por zëri Piti Lushës, "Mami, babi, jam këtu," nuk dëgjoi as gjikundi. Pastaj edhe mami filloi të qante, si Piti Lushja dhe ajo. Pas babi nuk dorzoi. Hiqte çdo palto, hithte çdo xhup dhe kërkonte për Piti Lushën e tij. Edhe shitësia u bashkua me ta. Por asnjëri nuk i shkonte mendja që Piti Lushja ishte e mbyllur te dhoma e provës. Ajo kurrë nuk ishte fshehur në një dhomë, gjithmonë shihej nëpër rroba. Derisa një grua që u fut në dyqan për të provuar një fustan, shkoi te dhoma e provës dhe çfarë të shikonte aty brenda? Piti Lushën e shtrirë për tokë që qante e mekur. Teta e mori në krah dhe doli nga dhoma. Ose njini këtë vajzë, i tha mamit dhe babit që i dhni robat e sndalonin. Po, ajo është Piti Lushja jonë, tha mami dhe babi në një zë. Ata e morën Piti Lushën e trembur, e përqafuan fort, ja puthën lotët e syve dhe ju lutën. Piti Lushë, mos e bëjmë, mos na hum nga sytë, mos u shkëput nga dora kur në një dyqan të madhë. Ti e vogël, bota është e madhe. Ke nevoj për syrin e mamit dhe dorën e babit. Po dua të luaj, dua të luaj o ma, dua të luaj o ba, tha Piti Lushja. Luaj në shtëpi dhe në kopë, Piti Lushja, jo në teg, se nuk të gjejmë dot. Të mbaje mend mirë, nëse një herë tjetër do mbasësh si sot, mos qaj, Piti Lushja, mos të trëm, ne do jemi aty afër duke të kërkuar. Ti vetëm shiko për një teta që ka një bebe me vete për dorë dhe thuaj, teta, unë jam Piti Lushja, mami im quhet kështu e babi im kështu dhe shtëpia është këtu. Pastaj, po të kesh me vete çantën, tregoj numrin ton të telefonit që është e xhep i vogël. Nëse nuk e ke, mjafton të mbash mend kaq. I mban mend dot Piti Lushja? Do t'i mësosh si vjersh? Ti nuk do mbasësh më kur, por nëse humb rrugën, nuk do të harosh kur këtë vjersh. Ajo të sjell prap në shtëpi. Ajo është vjersha më e rëndësishme. Piti Lushja, duhet ta mbash mend mirë këtë vjersh. Teta, unë jam Piti Lushja, mami im quhet kështu, babi im quhet kështu, mbi emri im është ky. Më gjej, më ndihmo të lutem. Piti Lushja e dëgjoi dhe përsëriti pas tyre. Unë jam Piti Lushja, kështu më quajnë babin, ashtu mamin, atje kam shtëpin, ky është mbi emri im. Po edhe dorezës duhet ta thosha këtë vjersh që të hapej, mami? Pyeti Piti Lushja. Jo, shpirti mamit. Vetëm tetave me fëmijë që u kërkon ndihmë kur u mbet rrugën. Dyert nuk hapen me vjersha, ndaj më mirë mos hyr në dyer që si hap dot. Mirë ma, mirë ba, tha Piti Lushja. Mos haro kur u mbet, kërkon ndihmë te një teta me fëmijë ose te një xhaxhi me fëmijë. Vetëm ata e kuptojnë mirë vjershën tënde, Piti Lushja. Kështu babi dhe mami e mësuan Piti Lushën të mos u mbas kur.